Që ka një faqe që e paska emrin A e kap? Pema e dashurisë e paska emrin faqja. Ha mi pema e dashurisë çfarë do të na thush? Kështu qeka me reklama greke, autoktone, paska reklama greke. Muhamedi alayhis salam ka thënë, thyerja e zemrës është më e rëndë dhe më e keqe sa prishja e Qabes. Sepse Qaben e krijoi dora e njeriut ndërsa zemrën e krijoi Allahu. Mashtrim, shpifje. Le të shërbejë ky postim i tyre që kjo faqe të raportohet, mos të ndiqet dhe të hiqet nga follow follow-i, në qoftë se dikush i ka bërë follow.